Sot, lutu për mes fjales, me David Plat. Efesianve kapitulli 2, vargje 8 dhe 9. Ju në fakt jeni të shpëtuar me anë të hidit, në besimit, dhe kjo nuk vjen nga ju, po është durata e përëndis. Jo nga vepra, që të mos mburet as Ky është ndoshta një nga vargjet më të qartë. Tek Efesianëve Vargu 2 deri në 10. Në këto vargje përshkruhet ungjilli dhe mënyra se si mund të shpëtohemi. Ja disa gjëra për të cilat mund të mendojmë përmes këtij vargu. Për karakterin e Perëndisë. Perëndia është i shenjtë. Ai e urren mëkatin, por dëshiron dhe i pëlqen të tregojë shpëtimin e tij. Ne shohim shenjtërinë e tij, dashurinë e tij, hirin e tij mëshiren e ti dhe zemërimin e ti. Në gjithë këto vargje, pra të regohet karakteri i përëndis. Së dyti, ofendimin që s'ilë mëkati. Kjo pjesë në përshkrua ne si të vdekur në mëkatet dhe në fajë, të dhën pas të shirave të mishit dhe ishim bitë të zemërimit. Ne kemi ofenduar përëndin me mëkatet tona. Kështu, Perëndia është i shenjtë. Ne e kemi ofenduar atë. Së treti, të mendojmë për mjaftueshmërinë e, e Krishtit. Perëndia ka dërguar Jezusin ta bëjë atë që ne nuk mund ta bëjmë, të, të na shpëtojë nga mëkatet tona. Jeta e tij, vdekja e tij, ringjallja e tij bën të mundur shpëtimin. Pra të mendojmë për karakterin e Perëndisë, për ofendimin e mëkatit, për një e shmërin e krishtit, së kadherti për reagimin personal. Si reagojmë ne ndaj këti lajmi të mirë, për atë që përëndia ka bërë në krishtin, ne e vëmë besimin tonë të e ka i, me anë të hirit ne jemi shpëtuar, në përmjet besimit, jo nga vepra. Reagimi ju në personal duhet të jetë jo duke o përpjekur të bëjmë një tufë gjërash për, për përëndinë. Jo, ne besojmë në atë që përëndia ka bërë për ne. Ne besojmë në Krishtin dhe në atë që a i ka bërë për shpëtimin tonë. Së pesti, letë mendojmë për jetën e për jetëshme. E gjithë jetëa jonë do të varet për gjithmon nga mënyra se si reagojmë dhe Krishtit. Kështu, ne nëcitemi të besojmë në të sotë, të thërasim njërës të tjerë, që edhe ata besojnë në të sot për shkak të jetës dhe vdekjes, jetës së përjetshme dhe vdekjes së përjetshme. Qielli dhe ferri janë në peshore, në varësi të mënyrës se si ne reagojmë ndaj Krishtit. Së gjashti, le të mendojmë për jetën e transformuar, për shkak se jemi krijimi i Tij. Vargu 10 thotë: Krijuar në Krishtin Jezus për veprat e mira. Kështu, Ungjilli na ndryshon në mënyrën e jetesës dhe çdo aspekt tjetër të jetës son. Perëndi, ne të lavdërojmë Ty për Ungjillin. Ne të lavdërojmë që na ke shpëtuar me anë të hirit nëpërmjet besimit. Kjo është një dhuratë për ne, për të cilën ne të japim Ty lavdin. Ne lutemi sot, ndërsa ne të lavdërojmë Ty, të falenderojmë për Ungjillin dhe lutemi që Ti të na ndihmosh ta përhapim atë. Perëndi. Na ndihmo sot të mbjellim farat e Ungjillit rreth nesh. Të flasim për karakterin tënd, të flasim për ofendimin që të bëjmë ty kur mëkatojmë, të flasim për mjaftueshmërinë e Krishtit dhe se si është Jezusi. Të therrasim të tjerët që edhe ata të reagojnë personalisht ndaj Krishtit. Perëndi, na ndihmo atë që jo thjesht ndajm informacione për Krishtin, por edhe të bindim njerëzit të besojnë të kjezusi. Për mes frimës të ndë, edhe të kuptojmë se përjetësia e tyre është një peshore. Perëndi, ne lutemi për një transformim të jetës që si na çon ndarje në ndarjen e ungjillit me të tjerët. Ne lutemi që ungjilli të përhapet sot përmes jetës son, sot. Këtë javë dhe përmes kishave tona sot, këtë javë. Ne lutemi që kjo në të përhapet në mbar botën. Veçanërisht, tek njerëzit që nuk kanë dhe gjuar kuratë, në emër të Jezusit, ne të lafderojmë ty për unë dhe lutemi që ti ta përdojrë jetën tonë për përhapin e unë Amen.